Okay. Do kemi ca pyetje spicy dhe në rast se refuzojmë të përgjigjemi, do shqetohemi, do mundohemi që të kemi sa më afër me njëri tjetrin. Okay? Kjo është sfida. Duhen të dy. Duhen të dy brenda, pa diskutim, pa diskutim. Super çiftin tek zemra. Edhe në fakt janë mjaftueshëm afër, por imagjino sa afër do jenë nëse refuzojnë të përgjigjen. Duke qenë se Almenda është dhe moderatore ndër të tjera, pyetjet do i bëj vet. Ju jeni në intimitet të plot. Do t'i kaloj këtu. Meri Almenda. E kapa. Okej, ecim. Mendimi i parë që të ka ardhur ditën e parë që jemi njohur bashk. Bashk. Dashuri. Çfarë të vjen në mendje kur më shikon çdo mëngjes? Zor. Ja. Qetësi. Paqe. Atëherë, më thuaj çfarë mendon kur më shikon në sy? Çocuklardan önce gelen seni, çocuklardan sonra Efran Valide'yi. Ya, o ne demek? Diye şoku tattu. Bir daha söyler misiniz? Yok şuhet fırçıyca. Çarda. Çfarë ta mendoj për Almedën para fëmijëve dhe Almedën mbas fëmijëve? O pa, që do të thot? Që do të thot? Bu ne demek mesela? Söyle. İşte ailemizi daha çok seviyorum demek ki. Evet, dua familjen më shumë. Nuk shumë ata shu. Dua më shumë familjen. Mendoj për familjen. Okej, mirë, quhet, ecim. Okej. Nëse jeton. Nëse jetën ton do e bënim një film. Si do e titullonim atë? Şey, iki isimler. Ka dy emra? Okej. Pa. Bir tanesi bir ömür boyu. E para. Një jetë të tërë. Biz ayrılamayız. E dyta. Ne nuk mund të ndahemi. Përjerë, kena shumë mirë me Turqin. Kena shumë mirë përjerë me Turqin. Gjithë femrat një reagim kanë. Pa tjetër së ndihën të dashuruara. E që Valmenda. Oke, vazhdojmë. Atër, nëse kaloj një ditë të keqe, do të doje të kaloj e vetëm, apo bashk, ne të dy? Biz evlenirken iyi günde kötü günde diye birbirimize ja, söz verdik. Evet. Kur umartuam, premtuam që do të jemi bashk në ditë të mirë dhe në ditë të keqe. Kështu që bashk. Përja e kena shku mirë me Turqin. Përja e kena shku mirë. Oke. Duhet një përgjigje sincerisht. Të sinqert, duhet një përgjigje të sinqert. Ja, u bo gati, u bo gati, u bo gati. Atëherë, kush, cila jetë të pëlqen më shumë? Jeta si beqar apo jeta si i martuar me mua? Se shumë logaritë e këshënore, pak ta kemi edhe për njërë tjera. Tabi ki evlenarak. Pa tjetër që i martuar. Ta shë t'jash përgjigjen si duhet. Kush ka thonë beqar kër ka qenë me grunë?